Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E kemi një pytje, thot si thot, e, uh, uh, kam një pytje, dëshirja i me vetme, pse jetoj, është me fitu gjenit. Andrile. Thot, atë e kam prioritet, kryeso, onë dhe gjithë tjertë, mi po, kam një dëshirë tjetër që vlau im të bët futboler, më i fort në bot, përshkak se Allah u gjerëshanu i ka dhe një talent të mahneqëm, dhe është punëtor vlau, e ndjek shumë futbollin. Gjëja e parë dhe fundit që bëj un për çdo ditë është lutja ë ndaj Zotit që ta bëj atë lojtarin më të fortë, më të paguar, ë un ti menaxheri ti. Mi po thotë ju si ho çfarë mendimi më jepni për lutjen? A e kam rregull apo mos ndoshta duhet ta bëj një tjetër nëse e shikoni këtë mesazh, Zoti ju shpëlbes. Selam aleikum. Bismillah, alhamdulillah, wahdahu, wa ba'du, wa alaikasalam, rahtullahi, wa barakatuh robi që ka kërkon pra për Allah të zetë që është e kryes kur është gjeneti. Ha? Për jam meri së Allah rësëm i ka su së hapën me kërku gjenetin. Bili Bili ka thonë kërkon e gjenetin fërdaus, më të lartin. Gjenetin më i lartë është gjenetin fërdaus. Këtë kur të kërkon e prej Allah të kërkon e gjenetin fërdaus. Dhe kjo shë e mirë, hamdullat. Kjo është të rëndësishme, për jam meri së ka thonë në ditë, kush kër kërkon prej Allah të zetë, Brenda ditës 3 herë xhenetin, Edhe me lajke thonë, amin, amin, ja, ja, e thon, ja, thonë, një rob, je pja gjeneti. Ja, rob, je pja gjeneti. Që është e dy në që është halal, edhe nuk të bëndom imanin ton, nuk të pengon ty nga praktikimi fez, nga namazi, nga synimi jetë që me fitu të gjenetin, liot me bodoha, inshallah, liot lejot me bodoha. Po e qka është të rëndësishme me bodoha, edhe në që është e të riskot, e Allah, me kërku, adhe qka është risk halal, s'pari rës halal Allahu me një se luke, ilme në nafja që ka ndohat për jam mirë i sasa. Wa rëskën tajjiben, wa amële mu të qabbalen. O Allah kërkëj për te dhjetë të dobeshme. Rësk halal të mirë dhe ve vepra të pranuara. Qëto trija? Ja shumë të nësishme që robim e bo dua për qdo ditë të Allah. Allahu me një se luke, ilme në nafja, rëskën tajjiben, wa amële mu të qabbalen. halal Në këso raste, bënë dua, ja o zot, që është hajrë, për dynjane tina edhe temën, për fejnë tina edhe temën, për ahiretin e tina edhe temën, mundësoj e këtë qërtje, mundësoj e këtë qërtje, lesoj e këtë punë, je për rëskë, begatoj e me këtë punë, e kështu me radë, të në të, që si është hajrë për ta, sëpse ka mundësi mos me qenë hajrë për ta, ka mësi robin më mashtru më sparës, Ka mos si ju mashtru mas dy njojës, më haru Allah në azel krejt, për kishë ka këbëndoj, ja rabë, qofës është hajrë për ta, për imanin e ti, për dy e ti, për fejn e ti, për ahiretin e ti, letësoj, ja, në qofës është hajrë, ja rabë, mos si ju Kjo është marrë nësër, sh... ti nuk e din ku është harë, ti mendon që është harë e dikon, a e shërë për ty, ose mendon që dikoj keqë është dikot tjetër, është hajë për ty, se në din të këtë punë, asë anë të Po asan të hibë bëshevë, o shërë u lëkum, kom si që e dhe një njësën, mi po e shërë për juve, se dhe, andaj këtë punë njëllën e Allahot a Po ja, ramë që fësër të për to, për dynjane tina, për fejnë tina, për ahiretin ti, letësëja. Në që fësër të hajrë, largëja ja, ramë. Allahot a se cilë që i kalinë këtë dynja, ja ka saktu rëskën sa ka qenë borë, në barkën e no, sa ka më hungë Për kështë ka, aje që ka është të rëndësishme për ty, e që Ajo çka tafron këta Allahu zali e Allah, zel, largon prej Allahut. Ajo çka është ma haj për ty për fenë, çka bën punë korresë të, është halal edhe çka nuk largon prej Zotit, çka nuk largon prej Ahiretit, prej xhenetit. Kjo është më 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 për më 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 Pas ne duhet të bëj stikfor, me bëj stikforullah, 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 me pastru vetëm pak për gjinove, që kur dash para Allah të zëzëll, zë, me qenë me pasru për gjinove që me të pranu ma letë du du, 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 duaja, lutja. Uh, pas i kërkon Allah të zëzëll, ato është ka kiti nevoj për të, edhe në fund bjen salavat. Allahu më salli ala Muhammedin wa ala Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidun Majid. barik ala Muhammedin wa ala Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidun thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se duaj është peng rrim peng nuk ngrihet Allahu subhanahu wa taala përderisa nuk bën salavat më sajna përderisa nuk bën salavat në lutjen tonë që i bote për kish çka kjo është ajo çka kisha më thon shkurtimisht edhe soi pyetje të cilën ka bëu kjo Allahu subhanahu wa taala i dha të hajrit halal dobishëm për dynjë dhe për ahiret sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin